Jemi rikthyer në studio dhe pasi kemi marrë këshillat e veshjes së ditës, sigurisht që nuk mund mungoj dhe horoskopi. Apo. Po pra, është një nga një rubrikë që të pëlqen ty shumë, një tjetër rubrikë që ty të pëlqen shumë më shumë, por që këtë herë un po ndjej veten shumë të tepër në këtë studio, duhet largohet. Urgjentisht, jo duhet ikë. Duhet ikë. Dhe sot nuk do të kemi vetëm horoskopin e ditës, por në fakt kemi ftuar astrologën Esmeralda Petrella për të ditur pak se si do të shkojë fundi i shtatorit dhe gjithashtu dhe tetori. Esmeralda, përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, mirë se gjeta, ju uroj. Si do të kemi? Ju uroj shumë bardhësi. Faleminderit. Jeni një prezantues shumë simpatik që të dy. Secili në formën e vet, me energjinë e vet. Edhe jam shumë entuziastë që jam. Faleminderit. Pra, yeah. Unë para se të nisni me horoskopin e fundit të shtatorit të tetorit, doja të pyesja, me që ti bën hastra astrologjike të personalizuara, bën dhe parashikime romantike me gjithë dy shenjave, po parashikime për shembull ose si do të shkojnë dy kolegë në punë njëri tjetrit nga? Po, një parashikime kur do vriten, pra të më thonë, kur do rrifen me njëri tjetrin? Uj, sa ju jeni shenja ujori dhe demi. Edhe jeni shenja të dy, do të thonë, gjinive të ndryshme shenja. Jeni njëra shenjë maskullore, tjetër shenjë femërore. Tjetër shenjë femërore, maskullore. Po demi është shenjë tokë dhe shenjat e tokës dhe shenjat e ujit janë shenja femërore. Intuitiv. Demi është dem, nuk është lop, është demi. E po, është energjia e shenjës. Edhe kur shenjat fikse ose shenjat e njëjtës lloj energjie le të themi, që janë të gjinive të kundërta, janë zakonisht shumë suksesshme në bashkëpunime profesionale. Kështu që jam shumë entuziastë që momenti se shenjën e Ildës e dia, po momenti që zbulova edhe shenjën tënde, thash bravo. Jo, unë nuk i besoj ti, pavarësisht fjalëve të mia që ti mund të thuash. Unë këtë gjë e thash vetes. Pastaj pavarësisht fjalëve të mia që thuash, unë prap nuk i besoj. Pastaj vërteton me punën. Pikërisht. Tani, rikthehemi pak tek parashikimi i fundit të shtatorit. Si do të jenë këto ditët e fundit të shtatorit? Kemi fundjavën para, edhe 3 ditë mos gaboj gjatë fillimit të javës tjetër, pastaj vjen më po, janë ditë intensive sepse së shpejti faktikisht në fundjavë Merkuri do vinë në shenjën e Akrepit, do thotë që komunikimi, mendimet tona do jenë më të thella, edhe gjykimi, edhe gjithashtu dhe intoleranca do rritet. Domethënë i kuptojmë situatat më mirë, por gjithashtu në të njëjtën kohë bëhemi më të qartë që kjo është vol dhe nuk durojmë më dhe nuk falim më. Kështu që do rritet kjo edhe përgjegjësia që ne mbajmë ndaj veprimeve tona, po dhe përgjegjësia që i kërkojmë tjerëve mbi veprimet që ata bëjnë në jetën tonë. Okay. Po një parashikim përgjithshëm për tetorin, pastaj kalojmë tek secila shenjë. Ne kemi filluar që tani muajin e peshorës, sepse jemi në këtë energji. Energjia e peshorës është shumë bashkëpunuese, domethënë dhe në ato marrëdhënia apo situata ku duket sikur është më vështirë që të gjehet kompromisi, njerëzit kanë pak më shumë vullnet për ta gjetur, sepse mendohet më shumë për interesin e përbashkët sesa për interesin vetjak. Kjo është energjia e përgjithshme e peshorës që ka filluar pra. Dhe të arrini balancë. Dhe kjo vjen në një moment shumë nevojshëm, kjo është gjithmonë e nevojshme, po sidomos në këtë periudhë ku po mendoj se është një fazë tranzicioni e madhe, edhe nga aspekti pandemie ndikon apo nuk ka lidhje pandemia? Nga aspekti i asaj që ndodh në përgjithësi, edhe ky stresi psikologjik, domethënë që ka vendosur situata, janë disa planetet të mëdhej që merren me këtë, okay. Që janë Saturni, Neptuni, Plutoni. Pra fiks SBA-ja, Kina, Rusia, është njëta skemë, kështu funksionon. Po qitë mëdha janë si planetet e larkta. Edhe ato do drejtohen gjatë muajit tetor. Kemi drejtime gjatë muajit tetor. Kemi këtë gjë, drejtohen këto planetet të mëdha, disa prej tyre, dhe kemi një zbrapse të Merkurit gjatë muajit tetor. Që do thotë, duket sikur në punët e vogla të thjeshta të njerëzve që kanë përgjegjësi më të vogla, do ketë më shumë vështirësi, pengesa të vogla teknike që janë më shumë bezdisshme, por sa i përket vendimeve të njerëzve që kanë më shumë pushtet dhe më shumë përgjegjësi, përpastoj e kanë më të gjërat duke sigur do jetë më mirë dhe pavarësisht se domethënë kemi marrë një këtë lajmin e mirë të përgjithshëm që na lehtëson dhe kjo vjen në momentin e durë që neve kemi këto sfidat e reja të vogla që kërkojnë vëmendje në detaje. Tani kalojmë tek dashi. Dashi është shenja para horoskopit. Horoskopit. Nuk tjetë tetori për dashin. Është pikërisht kjo energjia e peshorës, e peshorën e ka kundër edhe. Është një periudhë ku ndihet se ka më shumë njerëz se cilët duhet ti
konfrontoj, përballoj, edhe ndoshta mund të zgjedh që ti kërkoj llogari, e thon shkurt, por gjithashtu mund të zgjedh që të shikoj të reflektoj për një mënyrë të re se si të merret me marrëdhëniet që ka. Shumë e rëndësishme. Gjithashtu për shumë mirë për dashin për të gjetur partner romantik. Kjo është okay. Po, Demi jo, të sa ketë. Unë, ja. Sa ketë Demi të tori. Për Demi në shperiut... Do thot fjallet më të këqia, jam më se bindur, do thot fjallet më të këqia për Demi. Po, në fakt, dhjën, po, në fakt, në fakt, asë në të këqia, po thjesht, është për, nuk është periudhë shumë e mirë, periudha e peshorit për Demi. Nuk është shumë periudhë e mirë, sepse nuk është se ka një kulmim të caktuar që e bën të daloj shumë. Shef më shumë nevojnë për të marrë me punët e shtëpis, me detyrat e shtëpis, me detyrat përgjegjësitë të shtëpis, përgjegjësitë në punë, më shumë gjen më shumë dëshirë ama për të marrë me punë, nëse përderisa Demi e ndjen atë sensin e satisfaksionit, kënaqësisë, ekuilibrit brenda vetes duke punuar, në këtë aspekt është gjë shumë e mirë sepse kjo është një periudhë që do të gjithë Demi do i zhys në punë. Edhe përveç se do i zhys në punë, do i bëj edhe të ndjen më optimist mbi përballjet me kundërshtarët ose me njerëz që nuk e kanë qef ose nuk e kanë simpati ose njerëz të cilët ose pengesa të ndryshme. Edhe me çështje shëndetësore është periudhë e mirë për të bërë kontrole ose gjëra të tjera ngjashme. Mbajtë shënim. Fare. Kalim të pinjat. Kërkoj shumë ndjesë, por elisht nuk është se i besoj këtë gjë. Nuk është se nuk kërkosh ndjesë. Ndoshta ndjesh keq. Unë jam një njeri i pasionuar pas astrologjisë. Shumë mirë. Edhe vlerësoj këtë gjë, por thjesht besoj mos e keq kuptoni reagimin tim sepse po edhe në astrologji un kam bër arta astrologjike të njerëzve që janë super skeptik, edhe të njerëzve të cilët kanë bindje shumë ndryshme nga të mia, të cilat këto që nuk beson astrologji mua nuk më shqetësojnë, po janë bindje të tjera të cilat mund të jenë shumë problematike dhe të gjitha ekzistojnë, edhe unë edhe të gjithë. Po, për shenjën e binjakëve, është periudhë pak më romantike, kanë më shumë mundësi për të zbuluar edhe u zhytur në romancë edhe në gjëra të bukura, në artë, për të njohur njerëz të cilët i motivojnë, i frymëzojnë. Është periudhë që e shikojnë dhe vetën që janë pak më të çiltër, më të sinqertë. Jo se janë të pasinqertë, sigurisht, po e kanë do jenë më të shtyrë që të thonë fiksat atë që kanë në mendje. Okej. Gaforia. Për shenjën e gaforës është një periudhë ku janë më të dhënë pas shtëpisë, janë fiksë në elementin e vet. Harmonia shtëpiake, ajo rehatliku që gjejnë më shpejt, më kollaj, në mendjen e tyre, në çfarë do lloj ambienti ku janë, njerëzit përreth, çfarë do lloj ambienti që të jenë, sa do i vështirë të jetë ambienti, edhe çfarë do lloj raporti që të ketë me këta njerëz, i bën të ndjehen më në shtëpi, më të rehatuar, edhe e shef që është dhe më e aftë për të motivuar njerëzit që takon, për t'i dhënë mbështetje emocionale. Shenja ime preferuar, Luani. Shenja ime Luanit. Nuk ka faqen e Luanit që është shumë e preferuar, është shumë e qindër. Për shenja Luanit është një periudhë ku flet me shumë njerëz, aktivizohet fusha e komunikimit, më shumë aktiv në rrjetet sociale, më shumë aktiv në nisma për të kontaktuar, folur me njerëzit. Duke qenë se është dhe një periudhë që vjet, është dhe periudhë drejtësia kjo kjo energjia e diellit tani, është e prirur për të folur drejt edhe për të kërkuar drejtësi edhe për të marrë drejtësi edhe për të marrë dere, për të ndihmuar për njerëzit të tjerë. Kështu që është goxha periudhë fatlume për Luanën. Si ti tetori për vigjëreshën? Për vigjëreshën është e mirë për çështjen e kursimeve. Jo domosdoshmërisht do ketë më shumë fitime, por për sa i përket shpenzimeve mund të shpenzojmë më pak dhe për pastaj do ketë më shumë kursime për patur aty. Edhe gjithashtu e shikon që mund të njerëzit të cilët presin fitore financiare për çështjeve gjyqësore janë favorizuar gjithashtu. Kalim tek peshorja, ka muajin e vetë, kështu që... Peshorja është në periudhën që dëshiron që të bëjë ndryshime në pamje, të ndryshojë edhe mënyrën se si është e vetën, mënyrën se si njerëzit e shohin, ka më shumë simpati për vetën e vetë, themi, ndihet pak, mund të ndihem pak të intimiduar prej faktit që e shohin që janë më shumë në vëmendje të njerëzve të tjerë, jo vetëm sepse është periudha kur kanë ditëlindjet, edhe domosdo njerëzit do të kenë vëmendjen tek personi që ka ditëlindjet, por e shikojnë që bëhen dhe më reflektues mbi jetën e vet, më pikërisht ajo periudha e vitit ku bëhen më reflektues, edhe ndoshta dhe do i këshilloj që të mos jenë shumë të ashpër apo të rëndë me apo të përkërkues me veten, të bëjnë paqe me çfarëdo gjëje që kanë ndodhur dhe besoj që në çfarëdo pike kanë dhënë gjithmonë maksimumin.
Akrepi? Po, për akrepin është një periudhë ku duan të tërhiqen prej botës, duan të marrin pushime, duan të karikohen, e kanë të nevojshme në këtë periudhë, në mënyrë se një tjetër, çfarë sado lloj të zënë që të jenë, do gjejnë një mënyrë për të gjetur më shumë kohë për të pushuar, edhe ose kur janë duke bërë një punë, nuk dojnë plotësisht të përfshirë aty. Ose do mundohen që punën ta bëjnë më vete, nëse jepet mundësia për të punuar në grup ose në mënyrë pavarur, do zgjidhin punën në mënyrë të pavarur. Edhe udhëtimet jashtë vendit, nëse kanë mundësi ose udhëtime në vende ku nuk kanë qenë, janë favorizuara. Shigjetari. Për shigjetarin është një periudhë shumë e mirë për shpresat, ëndrat, ambicet më të mëdha të shigjetarit. Shigjetarët janë dhe aventurier. Janë dhe aventurier, janë edhe shumë optimist, kështu që kur i vjen një energji e mirë, e kanë shumë lehtë ta kapin sepse domosdoshmërisht e kanë brenda vetes tyre dhe e kanë të lehtë ta dallojnë. Kështu që është një periudhë që edhe fitimet financiare mund të kenë më të mëdha, edhe ata cilët kanë një pagesë fikse mund të gjejnë një mënyrë për të nxjerr maksimum me atë që kanë dhe në përgjithësi mund të ndjehen shumë afër realizimit të diçka shumë të rëndësishme. Mendoj se është nga muajt më të bukur për shigjetarin. Urime shigjetarëve, pra. Po. Kalojmë te Britsjapi. Për Britsjapin është periudha ku janë më të ndërgjeshëm për peshën që ka reputacionin e tyre. Edhe për peshën që ka mendimi i njerëzve mbi punën e tyre. Mund të ndjehen edhe këta të intimiduar në një formë tjetër mbi mendimin se janë në syrin e njerëzve, të cilët po i gjykojnë, kanë autoritetin të gjykojnë profesionalisht. Janë njerëz të cilët mund të vlerësojnë, mund të ndikojnë në drejtimin profesional që merr Britsjapi. Edhe pikën më të dobët të Britsjapit. Edhe që është pika më e dobët e Britsjapit. Pikërisht shenja gafore dhe Britsjapi janë në muajt që janë shenjat e kundërta, janë në muajin që janë ajo energjia e tyre, janë në fushën e tyre, shtëpinë e tyre. Pastaj përsa i përket shenjës që paston, shenja e ujorit, që është shenja jote, është një periudhë ku ujorit janë favorizuar që të lëvizin më shumë brenda vendit, të lexojnë më shumë, të marrin më shumë informacione. Nuk ka kush tjetër se brenda vendit të lëvizës. Janë po, kufit e mbyllur, kështu që detyrimisht edhe në ata të cilët nuk kanë mundësi që të lëvizin brenda vendit apo dia qytetit të tyre, mund të lexojnë më shumë libra ose të shohin filma ose të marrin informacione të cilat thjesht edhe në farë mënyrë edhe ato kontribuojnë në zërimin e mendjes. Prandaj po ndërhyj vetëm tek demi dhe tek ujori, se të tjerat janë kështu. Edhe po, aq më tepër se të intereson një ujor sa më më ndje hapur që të me lagjoj përballoj sa më mirë energji dhe demi. Presionin e demit kërkuas. Edhe manjak kontrolli. Po, sigurisht. Reflekton energjinë e shenjës së kundërt që është akrepi. Dhe po. Dhe për një dem që e tek do që nuk ka shumë informacion për astrologjin, i duket sikur si një lojë e madhe shenja. Është. Po sepse ashtu është për siç është për mua një fushë nuk e njoh. Edhe për ujorin do vazhdoj. Po vazhdoj këmbë gulçi sepse duhet ja ndërpres mos saqur deri në fund para. Ky është qëllimi. Sa kam preferuar më mirë. Ky është qëllimi pra. Tani do duhet ta kuptoj. Ujori ka shumë pozitiv periudhën e peshore sepse ndihet shumë rehat në lëkurën e vet, ndihet shumë e kam të lehtë që të ndihet vetvetja, pak më i prirur për të thonë atë që ka në mendje dhe nëse kjo është pak e tepërt, kjo do të ndihmojë në situata ku e shef që rrethohet nga ose ballafaqohet me dikë që nuk e bën të ndihet mirë, në çfarë do momenti ujori do jetë pak më llogari kërkues të zakonisht, por pa e humbur fare optimizmin, vetbesimin edhe thjesht këtë ndjesinë e mirë me veten, sepse është pikërisht kjo energjia peshore se shenja e erës, ujori që e bën ujorin të ndihet rrezikonisht shumë i mbështetur. Edhe mund të takoj njerëz të cilët vinë nga vende të tjera, ose të komunikoj me njerëz të tjerë. Peshit. Peshin e fundit, peshit është një periudhë ku dëshiron që të bëj kërkime në aspektin psikologjik për njerëzit, do të shikoj se si mendojnë njerëzit vërtet, do të shikoj pse ka bërë këto zgjedhje që ka bërë në jetë, të bëj disa analiza psikologjike për veten dhe për njerëzit e tjerë, dëshiron ata të cilët janë të martuar mund të kenë dëshirë që të shikojnë për të menaxhuar më mirë aspektin financiar të partnerit ose me pasurinë e përbashkët, me burimet e përbashkëta, ata të cilët kanë një biznes me dikë gjithashtu janë më të pyrë për të marrë me këtë gjë, edhe të marrë vendime financiare, të cilat nuk janë të parave të tyre, por parave që kanë pra bashkë me njerëz të tjerë ose që janë të dikujt që me cilin kanë një raport. Dhe gjithashtu është një periudhë ku mund të duan të
të zbulojnë ose të merrin me një fush informacionin të cilën nuk e marr asnjëherë. Diçka që ka menduar që nuk do të interesonte asnjëherë, mund të fillojë që t'i bëjë interesante, ose diçka që kanë menduar se e kanë parëgjykuar në formë caktuar, mund të zbulojnë që faktikisht pas ka më shumë se parëgjykimet e mia. Kjo është pak a shumë e përgjithshme e për periudhën e peshorës për shenjën e peshë. Në fakt unë doja të thoja që për të gjithë skeptikët, sipas na i themin, Esmeralda në faqen e saj në Instagram për çdo muaj bën një tabelë shumë të lezetshme, të personalizuar për secilën shenjë dhe për çdo ditë të muajit në katrorin e vogël të secilës ditë shënon nga një shenjë, shenjën e keni të shpjeguar për simbolet. Dhe aty ju thot nëse duhet bëni kujdes me punën, me reputacionin, me parat, me dashurinë. Që ti mund të shohësh tabelën tënde për tetorin thimi dhe të vërtetosh çdo gjë. Unë e shoh gjithmonë dhe gjithmonë njerëzit skeptik janë njerëzit të cilët mund të dilin më së miri në astrologji. Sepse astrologjia ka shumë vetë për njerëz të cilët janë shumë të vendosur të tajve dhe kanë gjithmonë janë gjithmonë me pas pyetjes po pse? Pse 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 thot këto pse thot këto sepse. Çdo pse të shkon të çon pas tek një kërkim për një tjetër, për një tjetër dhe derisa ka arritur tek derisa të mbushet mendja, ndërkohë ke lexuar një varg informacionesh që të bën astrolog shumë mirë. Të gjithë tutje është pak por e sigurt nuk i hyj kësaj fushë. Esmeralda, shumë faleminderit. Na përmendësin më të bukur dhe na dhe super energji për fundjavën. Shumë faleminderit ju. Dhe shpresoj që të rishihemi përsëri për parashikimet e muajve të tjerë. Po, sa më shpejt, sapo të kthehem, sapo të kem mundësinë e parë, do vi këtu sërish dhe të shoh se si më del parashikimi për ju e keni ndarë mendjen, ju keni ndarë mendjen të tyre që unë të bëhemi fiksuar me horoskopin. Jo, absolutisht. Keni vënë kjo po. Unë e preferoj shumë që njerëzit të kenë informacion përgjithshëm për astrologjinë dhe të shohin për te horoskopit. Mos jenë fiksuar. Ditar. Absolutisht, fiksimi me asnjë gjë edhe uj, po të pish shumë nuk është e mirë. Faleminderit.